Jemi sërish në transmitim të drejt për drejt, pas hapsire publicitare kushtuar sponsorit ton, Loaded with Energy, ndërko ne do të vjojmë të flasin, Zoti Korreshi, si për situatën me problematikat në spitalin e Fierit, në të lushnjës ndjes, ju keni pasur edhe një denoncim për mamografin, duke qënë se të tori është muaj roz, ju përgjatë për ditës e djeshme keni pasur një postim në rjetet sociale për kryerjen e mamografive atje. Cili ka qënë shqetësimi reali ju? Për mos kryerjen do thosha unë, sepse dieta ishte 25 dhe kishte 4 muaj që në lushnje nuk kryer një mamografi. Po pse? Sepse nuk kishte aparaturë. Nuk kishte aparaturë. Nuk aparaturë dhe ajo vinte dhe instalohesh me këto makinerit që vinin nga jashtë nga Tirana. Mamografit e lëvizshme. Po, mamografit e lëvizshme, sikur dishte lushnja që tjetë një qytet jo që ka 120 e kusur mi banorë, se gati 120 mi votus. Tani, kjo është merë, tani nuk mund të promovosh diçka, se Lushnja është një nga 8 qytetet më të mëdha, ose po ta them 10 qytetet më të mëdha të Shqipërisë. Nuk mund të injorosh një nga 10 qytetet më të mëdha të Shqipërisë, që spitalin të jakëthesh bashkjak, të flasësht, të vishë, të bësh konferenca, të vishës, të pispillosësht, të dalësh fotografit, bësh fotografit, promovosh të torin rozë, kurse nga nga tjetër mos të ofrosh të shërbim. Po kjo s'kësesht normale. Edhe disa njërës më shkruani që shiko, kam dërguar nusë e në bashkëshorët, po shumë vetat më thoshin që nuk kam mamografi. Pyet e interesova, realisht nuk ishte mamografi. Se realisht, jo të gjitha gjërat që... Që fa ndodhë më pas denoncimi të? Me një herë, më marrin telefon, shiko se nesër vjen ministra, do vi ministra, do bëjmë mamografin, shiko aparati është këtu, por nuk e kemi vënë, nuk e kemi vënë punë, po mija që pritet, sepse po promovon të torin rozë, në qofë se nuk pas kemi minimalisht një person që të montoj aparaturën, mamografin, apo të venë punë një funksion, atërë për që kuptimi ka, mere një punësojni, në 25 ditë, në qofë të promovosh ditë ka, du të përgatitesh 2 mujë për para, ka 4 muaj që të edhe Lushnja nuk egzaminon asë një femër, lidhë mamografin. Mire, për të mbyllur pjesën e spitalive, duan dalim pak edhe tek situata me fermerët. Dihet që Lushnja është një burim i rëndësishëm, i bujqësis, i blektoris, i fermës, i fermerve atje. Qëfar problematika është keni konstatuar ju? Të da këthe nga blektoria, e gjithë fshati për blenë qumës qytetë, në bidon të një, sepse realisht lopët janë zhduku, ka një drejtim pa ditur. Ku janë lopët e Lushnjës? Po janë njerëzit nuk arrin më dot, sepse kosto shumë e lartë, ku një litër qumë është 38 lek ose 380 lek dhe vjetra, dhe të mendosh që një deng barë, një deng jonjë, sot ka shku 7.000 lek. Të një të imaginosh do të se sa i del kosto në litra, pra dali me humbje dhe njerëzit e kanë të pa mundur për të mbajt. Pra më fshatë sot është frikë, sepse nuk ndjenë më të erën karakteristiket lopës sot, po të ishë më fshatë, nuk kam më. Pra janë zhdukur, për shumë në disa zona ka filluar është specien zhdukje, kafshët, shtëpjakte, ose nështë delet apo lopët. Vetëm ata që kanë fermat më dhaja, ata që marrin subvencion nga shteti një apo dy persona, që dalet dhe fotografit në televizor, ata që bindë akord për mendimin tim për të ndarë në 20% apo 30%, vetëm ata realisht kanë diçka ose i kanë parë hajirë. Pjesat tjetër del me humbje, kështu që normalisht nuk intereson më që të punosh një lopë jep 20 litre qumësht, të lohizme 400 lek, 18 lek të vjetër në ditë, po mos qush fare që dojë, po vetë një person që do t'i dedikohet me të pastruar, me t'i shërbyrë, me gjithë do 8.000 lek të vjetër në ditë, nuk i delë ndot asë për të vetë ushqyërë. Jo më pasaj t'ja marri qumësht të. Po t'i këthejm pjesës tjetër të bujësis, realisht falem dhejt një përpytin, Lushnja është realisht hambari i gjithë Shqipëris, por është në ditën sot, fermeri shqiptash në ditën më të zesë. Po pse në ditën më dhe, sepse subvencionet paktën për naftë janë marrë që prej janarit. Ja, do të them, e kam pyet dikë, atër, do të them. Dhe grante janë dënë, sa do të bëhet bashkimi i fermerëve në korporatat e më të mëdha. Që ditën Tiranë, po unë po them për që a thonë Lushnja, dhe qarë bërë konkretisht Lushnja. Cili është? Atër, vetëm ditën që në një ditë para zgjedhjeve, unë dam të lona për antarë të Partisë Socialiste, po, unë danë të lonat, biles në kemi bërë dhe një kalëzi penalë, sepse kemi blokuar institutin bëjshorë ku më ndashin të lonat, vetëm atë ditë. Por, po, unë fola me një fermeri cili është i majtë, realisht. Nuk dhe të përmend dhe emrin, po është realisht dhe ka shkua dhe kryetarin bashkë e kemi qurë dikur atje, por të gjurë dhe të majtë e djatë, që të përgatishin për të bështet, pra bështet nuk është vetëm për të partë majtë e djatë, po për gjithë fermerët. Dhe kam pyetur më vonë, thash, ha, me morën të naftën? Jeni më regullë dëni, më thasemi në gjëthë. E di sa i knaqër jam, po e thashe, du të drejtë për drejtë. Sa hynë 200.000 lekësha të 20 milionësha, a që është kënajësia ime? Më kupton? Një, e mira s'ka fund, gjithësisi. Të lutën, po të shpjegoj.
ta detajoj ta ose ta ta çdetajoj. Ço ta kuptoj më qartë. 200 mijë lek për 1 hektar kanë marrë bursim nafte. Më pak, po të them po ta rrëmullakos 200 mijë lek të vjetra, kuptojmë të vjetra. Dhe që nga dita që ai punon e punon, mbjell farën, bim, blen fidanin, plerat, e gjitha me radhë, punëtori, punimi, deri tek shitje, dalja në treg, ai harxhonte deri në 20 milion lek, duke fut, duke punur dhe vetë familjarisht, harxhonte deri në 20 milion lek të vjetra. Pra, për shitje dhe krahun e punës, e qartë. Pra, kur dhe i mungon pastaj shitja, imagjino se sa shumja, dhe po flasim që këtu pa kompensuar plasmasin, sepse në qofë se do të dilë dhe viti tret, që i do të ndrosh plasmasin, që vete 25 milion lek të vjetra, atër imaginoti se qardhimi. Sot, fermerët shqiptar po presën dalin barazim. Për shumë kemi para ca ditës, në qofë se ju, se televizion e keni dhenë pa tjera, ka qenë lidhe me farën e domates. Edhe po, unë ula me disa për të kuptuar se realisht unë jam jurist, dhe jo nga gjitha anët mund të kuptoj, por duke ndetë për ditë me ta, kuptoj që shakisht. I thash, pa më ke farat, se pasa ardhë Ministria Bujësisë, i thash, pasa bërë një, ta shpjegojmë ne Ministrinë Bujësisë, thë. Fara që ka ardhër e saj domates, është skarcitet, se nuk ka mundësi që ne brënda një sere, me dy fara ndryshme, një farë t'jabe prodhim, dhe një farë jo. Nuk mund të thojë Ministrinë Bujësisë, për hormone, kur në një distancë 70 cm bima nga njëra nga tjetra, njëra jep dhe tjetra nuk jep. Atëherë, në dijenin time, të themi që s'jam ekspert i kësaj fushë, hormoni unë di se i rrit dhe i shumon farë, kurse këto domate nuk dhanë kokra. Për posë këtyre, ka një gjë, këta që i kanë futur, më shpjegun dhe skemën. Janë futur 4 milion, thane 200 mijë fara. Po, i thash, 4.200.000 farë, me gjithë kalkulimet që janë bërthë, janë për 200 hektarë, mbi 200 hektarë. Më thënë, japin 100 hektarë, janë bjellë mbi 200 hektarë të kësaj farë. Ku janë këto farët e tjere? Nga kanë hyrë, sepse ata ka dhe imbetit 3-400.000. Më thënë, se gjysma ka mbuluar, po tjere nga kanë hyrë, si kanë hyrë? Ska pas kontrol, thënë jo? Po jo kontrol, s'ka pas, po e ka... Asi e s'ka kontrol të kjo pun, por këta e ka mëllur e ka ngalluar gjithmon fajn të fermejnë, sepse e vetëmi fermejnë që nuk rimbursohet. Ja pra lozim e kompanit më ata që shesin këto fara, që realisht abuzojnë, dhe realisht fermejnë të ka ngalluar, i kanë thënë vetëm diçka, të vi ministja. Ska si logjë... Për të gjitha këto shqetësime që ju keni, si për fermerët, si për shëndetësin, si për pjesën e peshkimit në lagunën e Karavastas, për gjitha shqetësimet, a do kërkoni, zoti Korreshi, interpelancat paktën, atë që farë keni ndorë tani si deputet me ministrat për katës, me ministrën e shëndetësis, të bujqësis? Unë e para njerë mendoj që ditën e entit të kemë fjarën, sepse pa tjetër grupë parlamentar jo gjithmonë atakon, dëshira ime është e madhe të flasë në çdo seancë, por pa mundësi duke qenë se grupi parlamentar dhe shoqja kryetare e kuvendit na e ka reduktuar pavarësisht se... Shkak të Covidit, jemi në situatë pandemie. Po si jemi të jashtëzakonshme, atëherë mbylli stadiume, atëherë pse shkon teatr, atëherë pse në të gjitha mbledhjet e partisë bën pa maska, pa ruajtur distancën. Tani ne jemi deputet, nuk besoj se jemi aq pa përgjegjësim sa të vëmë kuvend dhe nuk mendoj që ajo sallë. Jeni vaksinuar, zoti Korreshi? Jo, nuk jam vaksinuar. Nuk do vaksinojnë? Pse kam menduar, po unë të them që e kam kaluar dhe e kam kaluar. Ka një nxitje në fakt në kohën që të vaksinohen. Po kur e ke kaluar, unë mendoj se unë e kam kaluar. Ju paraqisni certifikatën e ne paraqesim atë tampon, ne paraqesim, unë të paraqes tamponin që kam kryer tamponin sa herë që shkoj. Nuk do ta bëni vaksinën? Por, me të thënë drejten, dhe të kjo vaksine kam qenë pak jo skeptik, por nga që kanë qenë të vaksina kineze, indiane, ose që ajtëse kemi, por nuk e dim nga kemi marë, normalisht dhe njerëzit, kjo ka qenë dhe ajo të kure e gjitë njerëzit. Unë kam votuar pro ligjit, pro dhe qofse ju kinë projekt vendimit për të marë Pfizerin, me kompanin Pfizer që cilë për një kontrat, dhe nuk kam asgjë kundër vaksina, absolutisht, sepse nuk jam ekspert, nuk jam mjek, dhe nuk mund paraqitur asgjë, por duaj që edhe kjo vaksina mos të imponohet, sepse njerëzve dhe tani nuk jo është... Mos të jetë me detyrim. Mos të jetë me detyrim për një shkak. Në qofë se ti ofron top e vaksinave në treg, atëherë mund të shkojmë dhe të gjykojmë tek detyrimi. Por në qofë se ti ofron akoma vaksina kineze për cilën nuk ti njef Europa, atëherë ku po vemi? Ku po shkojmë, qëfar garancije kemi në prakta njërës, edhe po unë kam disa raste që kam dekur masë janë vaksinur. Po kjo është një gjithë tjede që nuk du të hyukë se teme, sepse nuk jam, si që thash, nuk jam specialist dhe nuk jam as pro as kundra. Unë thjesht është momenti që nuk e kam bërë duke që se e kam kaluar. E kam kaluar letë, e kam kaluar në kam, edhe
po të thuash se kam kaluar me paracetamol tek pjesa ime personale. Mm-hmm. Edhe te kjo nuk kam frikë, ndoshta se kam kaluar në këtë formë. Teksa ishte duke ardhur në studio në Frontline, keni pasur një takim zoti Korreshi apo jo me kryetaret e Degve. Kolegji të kryetarëve. Çfarë është diskutuar atje? Sepse Partia Demokratike ka çuar tashmë amendamentet e saj kushtetuese, a kanë qenë ato pjesë e diskutimit dhe çfarë porosisht? Sigurisht kjo ka qenë tema. Ne kemi shkuar për amendamentat kushtetuese, konkretisht është bërë përndarje territoriale. Takimin sotëm ishte marrja mendim dhe vënja në punë e gjithë në eficiencë e gjithë strukturës Partisë Demokratike, përfshirë edhe deputetët, të cilët nuk janë kryetar degësh, duke konsultuar bazën për një rindarje ose ribërje të gjithë situatës ose ndarja administrative, sepse realisht kjo hartë që është nuk ka qenë dobishme, nuk ka qenë eficiente. Po të shikojmë pse ku nuk ka funksionuar, ku ka çaluar. Ja të them unë. Pak duke marrë zonën tuaj po marrë përlushin. Po. Ne kemi pasur 14 komuna dhe 2 bashki. Uh-huh. Po flas si nocion rreth Lushnja Divjak. Po. Pra 2 bashki Lushnja dhe Divjaka, uh-huh. Se ish nocioni rreth dhe po duke qenë se ne kemi qenë dhe deg. Duhet të shkojmë deri tek qarku. Po shkojmë deri këtu një herë. Okay. Kemi pasur 14 komuna. Atëherë këto 14 komuna suprimuam në këto vetëm këto 2 bashki. Pra nuk u bën një tret. Pra janë gati 200 ca mi banor që Lushnjë Divjak janë 200 mi banor. Po të marrësh, vetëm Lushnjë Divjak është më madh se qark që Kukës, Dibër dhe Gjirokastër. Vetëm Lushnjë Divjak. Vetëm qytetet. Vetëm qytetet Lushnjë Divjak me gjithë komunat. Tani, çfarë eficient ta kanë sjell centralizimi gjithmonë për mua është problematik, sepse sjell pasojat. Çfarë pasojë ka sjell? Asnjë lloj shërbimi te qytetarët. Ju keni pasur propozim konkret në këtë mbledhje të para pak minutave? Nuk kemi shkuar për propozime konkrete, pavarësisht se ne në Lushnjë jemi në të ndarë midis 2 dhe 3, pra jemi në fazën kur ne duhet konsultohemi realisht dhe me zonat, sepse të marrësh një vendim do të pyesësh paktën dhe për fajsinë ose njerëzit ku të rën, si do ta ndiej veten, sepse për shembull për Lushnjë mendoj që duhet ndahet edhe në një ose dy e qartë, por mos ndoshta jeni pak më pas me kohën, sepse duke qenë se amendamentet kushtetuese janë depozituar. A duhet që kjo punë me bazën të ishte bërë pak më herët, që tashmë të shkoheshe në veprim me shifra konkrete ose me ndarje konkrete? Të gjithë ne kemi bërë realisht, pra them kemi 2 ose 3 varet nga sa do propozohet, sepse do kalojnë në disa filtra të tjerë, kushtetues dhe komisionet ligjeve do kalojnë në disa komisionet tjera, apo sa fat për të arritur këtë, dhe kjo nuk, jo domosdoshmërisht, atë që farë mendosë Partia Demokratike do të jetë, apo do të pranohet, apo jo nga pala tjetër. Pra kjo do një konsensus, ndryshimin kushtetues duhet 94 vota, pra kjo do një shumë të konsiderueshme vota. Pra nuk mund bëhet vetëm nga e njashme. Gjithsesi, janë ato çfarë kanë qenë komisionet e ngritura në vitet 2012-2013, që cilët kanë propozuar të 118-120 bashki, dhe kjo ka ishë, ndoshta është një zgjidhje më eficiente për të... 100-120 bashki, drejt të numri po shkohet tani aktualisht si formul propozuese, le themi? Për në qofë se realisht ne duam të japim oksigen, pra të këthim legitimitetin, të japim shërbim njerëzve, sepse po të dishë sot, njësit administrative që kanë funksionuar si komune, sot janë njësit administrative, kanë dyfishuar personelin dhe kanë zeruar shërbimin, janë këthyrë në gjendje civile dhe patronazhist për zgjedhjet lokale, se nuk kryen asnjë funksion, leje ndërtimi nuk japin. Problematika nuk zgjidhin. Çdo vërtetim do vesh ta marrësh, do ta shkruaj letrën dhe do vesh ta marrësh te bashkia, ta firmosësh te bashkia, edhe për një gardh do vesh te kryetari i bashkisë, pra nëse kishte cikël të mbyllur shumë afër, pra kryetari i komunës ishte shumë afër me personin që votoni, me personin që kishte aty pranë, sot do kryetari i bashkisë ka një rrezë për 120.000 banorësh të ndar, për shembull Lushnjë, po ta marrësh nga Ardenica deri në Thanase ku ose te rrotonda e Çermës që i themin ne që ndoshta njohin të gjithë, është një vijë e gjatë pllëm të gjitha rrugët. Është 32 kilometër. E zonës. Pra 32 kilometër gjatësi, që është e përbërë nga 80 e kusur fshatra, po është e pa mundur të vish në eficiencë çdo problematike që ka një gardh, një kanal kullus, një kanal vadic në gjithë këtë tërsi. Pra, ka mundësi që një njësi administrative të ofrojë vetëm shërbim në gjendje civile? Po për çfarë ishte gjithë kjo? Sepse u tha që do reduktohesh cili? Numri i të punësuarve. Edhe rritja me eficiencën në shërbim. Të dyja dështuan se numri u rrit, eficienca ra. E qartë, mirë, në fakt përveç gjitha këtyre zhvillimeve dhe unë ju përgëzoj për politikën e vogël, atje ku janë qytetarët që ju keni marrë si nismë për qenë sa më pranë banorëve e zonës tuaj, Partia Demokratike në fakt prej javësh tashmë po gëlon përmes përplasjes Basha Berisha. Ndjekim një material përgatitur dhe kthehemi sërish në studio.
patur lumë kohën e qeverisë së Partisë Demokratike pa diskutim që po. Një pjesë e kemi pastruar kur kemi qenë qeverisje. Një pjesë nuk e kemi dalë dot ta pastrojmë. Kjo me siguri është një ndër deklaratat më të forta të Lulzim Bashës pas asaj të largimit të Sali Berishës nga grupi parlamentar demokrat. Megjithatë, duket se kryedemokrati po flet për të keqen më të vogël. Pa diskutim, jemi të pakrahasueshëm. Më i keqi dhe më hajduti i qeverisjes tonë, i cili me qera fjala s'ka arritur çosh asnjë para prokurorisë, nuk krahasohet me më të mirin tuaj. Megjithatë, ne e kemi nisur dhe do ta çojmë në fund pastrimin tonë. Por ndërsa Basha kërkon të çojë përpara vettingun e politikanëve, nga pasi është vënë Sali Berisha dhe firmat e mbledhura për kuvendin kombëtar. Kanë firmosur tashmë mbi 2/3 për të mbledhur në një moment historik për Partinë Demokratike dhe vendin, kuvendin kombëtar. Pyetja $1 milion që ende e papaguar është se kush do të pastrojë kë më parë nga Partia Demokratike. Tani unë e kuptoj edhe nga busqeshja juaj që ndoshte është një pyetje ajo që do të vi tani apo kjo që shihni edhe në ekran, të vështirë, kush do rrëzoj kë? Basha Berishën apo Berisha Bashën? Atë pyetja ime është ose jo përgjigjja ime është e drejtë për drejtë. Partia Demokratike nuk e ka luksin të pastrojë nëse do të në thonjza. Po. Asnjërin prej të dyve. Pra, Partia Demokratike që të vinë pushtet ka nevojë për forcën e të dyve, për atë çfarë përfaqësojnë të dy në Partinë Demokratike, për atë çfarë ne kemi broritur fillimisht për doktor Berisha dhe për mbështetjen që kemi dhënë kryetarit Basha, ne nuk kemi absolutisht luksin për të pastruar askën dhe për të larguar askën nga Partia Demokratike. Unë mendoj që baza, në qoftë se mbledhja kjo që përkërkohet, ose kjo që çfarë po ndodh me Partinë Demokratike, ka tensionuar pak situatën pa tjetër. Jo pak, por shumë ka tensionuar situatën, për qenë drejt për drejt. Ne ndjejmë në bazë, ne ndjejmë njerëzit, edhe pyetja konkrete është ndonjëherë me Keti, me Lulin, apo me Saliu. Po pyetja, kjo është pyetja që ngren qytetarët. Dakor. Tani, sinqeritetin tuaj besoj se e vlerësojnë më shumë edhe të shikuesit. Dhe po të themë Partinë Demokratike. Pse të themë Partinë Demokratike? Ne nuk kemi luksin dhe pragmatikisht parashtrova që ne nuk kemi luksin që të humbim absolutisht asnjë për të dyshë. Pra, vetë kryetari Basha e ka shpjeguar realist se çfarë po ndodh dhe e ka vendimarrjen e tij dhe kjo do të ishte një temë shumë e gjatë për të prekur nga mua kaq sekët realist, sepse kryetari Basha po çikosh nuk ka thënë në bazë statutit un pezulloj doktor Berish. Absolutisht. Nuk e ka pezulluar në bazë statutit, por të drejtën që i jep atit rregulloria kuvendit. Se ne kur shhym në parlament, firmosim një dokument të cilin ne themi, vetë deklarojmë se ku do aderojmë, në cilën grup parlamentar. Po. Atje, unë kam, si që kam deklaruar gjithë tjerë mandat e Partisë Demokratike, që do aderoj të Partia Demokratike. Po. Dhe më pas, rregullore thotë që është kryetari i cili vendos të pranoj apo jo. Mendoj se a i ka marrë përgjësit e veta, përgjësin e vetë personale për shkar ka ndodhër. Por unë, të demokratët, realisht një thirrje kam. Një thirrje ndaj demokratëve, për gjithë demokratët, se kam vënë re dhe një lloj fërkimi midis dy palëve. Dhe ju si përgjigjeni qytetarëve, banorëve të zonës tuaj, kur ata ju pyesin, ose kur pyesin demokratët në tërsi, çfarë përgjigje duhet dënë me Partinë Demokratike? Çfarë ndodh që ajo çfarë në fakt është përjashtuese nga njëra tjetra? Ajo çfarë kërkon zoti Berisha e përjashton automatikisht bashkjetesën tashmë me zotin Basha dhe njësoj sikurse zoti Basha nuk të rriqet nga vendimi i tij. Jo, ka një lloj zoti Basha nuk të rriqet nga vendimi i tij, ka bër publike disa herë që nuk të rriqet vendimi i tij, ashtu si kam kuptuar edhe për doktor Berishën që vazhdon në qendrimet e tij. Pra, këtu kemi një lloj shkëputje, një lloj divorci dhe nuk mund të bashkëjetojmë. Jam shumë dakord që për Partinë Demokratike ju e jepni frymën për qendrën bashkuar, por në këtë rast nuk e kemi këtë mundësi. Si do të zgjidhet kjo gjë? Kjo është një dilemë që realisht sot për të dhënë një përgjigje, do një përgjigje ndoshta të drejtpërdrejt nuk e ka sepse un kam ndier në bazë. Okay. Ndodh, ka ndodhur një reaksion i për disa faktorë. Disa mendojnë për doktor Berishën në bazë të daljeve të tij, tani të flasim gjithë realisht, ne të gjithë kemi hyrë me emrin e tij, me motrat e tij kemi ngritë gishtën në emër të tij. Por dhe çfarë ka bërë kryetari Basha në mënyrë absolute gjatë gjithë kohës për t'i dhënë një
spuntën finale dhe gjithë çfarë ne kemi kaluar, atëherë u mendoj që asnjëri prej tyre janë të dy, kur të them, si të lozë një, sot për lozë një shah, me të dy dhe lozin dy mbretër nga të dy. Ja, të vi pak më ndim. Zoti Berisha sot ka deklaruar në fakt, ka folur për rikthimet. Rikthimet janë gjithmonë fitimtare dhe madje ka shpallur dhe kandidaturën. Ky është lajmi që ka ardhur sot. Rikthimet janë vendimtar. Shiko, unë nuk besoj, unë nuk besoj. Pas një datë për rikthim, si që unë nuk besoj se ju besoni tek rikthimet? Pra, epoka e Zotit Berisha a ka mbaruar me 2013-ën apo vijon ende për ju? Atëherë, për doktor Berisha vetë deklaroi që nuk do të kthehet në politikë. Pastaj motivet sot motivacionet që ai ka sot ka qenë një version tjetër. Sot ka qenë një version tjetër që do të kthehet. Unë mendoj që ik dhe a hajde në tërsi nuk i bën mirë gjës. Pra asaj çfarë ne përfaqësojmë. Pra në qoftë se un kam dietë demokrate, po ky nuk është vetë, nuk është rasti doktor Berisha, po kam dietë demokrate për ikën e të gjithë figurave që kanë qenë deri dje kanë qenë figura në Partinë Demokratike. Por të flasim për gjithë isht drejtuesit që kanë ikur, që i dhanë një kosto Partisë Demokratike, si nga viti pra gjatë gjithë kohës që kanë dhënë kosto. Në qoftë se do të vinë shumë demokrat gjatë gjithë kohës që kanë votuar për ta, kanë dedhur djersë për ta, po dhe gjak për ta, në njëri ka lënë dhe jetën, është futë dhe në burg, ka hengë dhe tym dhe gaz, dhe nuk i ka pas për krave tyre në bulevard, sot është i irrituar. Kurse doktor Berisha ka nuk ka qenë asnjëherë jashtë, sepse ka qenë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ka qenë deputeti të Partisë Demokratike, nuk ka qenë ikur. Pa. Kurse të gjithë të larguarit e tjerë, në qofë se flitë për të larguarit e tjerë, unë them që nuk i ben mirë fare për dësë, pavarësi se duhet tjenë, le të jenë, por në pozicionin e tyre duhet i kthejnë një borxhin PD-s që gjithë këtyre viteve për mendimin tim kanë investuar në kohë, nuk po them në ekonomi, por në kohë dhe me bindje për t'i bërë keq PD-s, sepse të dalësh kundër PD-s, të mos tiesh, të kesh qenë dikush të PD-a, të kesh në një farë mënyrë të jesh bërë drejtues, të kesh pas pozicionet, të kesh vendimarrjet e PD-a dhe në zgjedhjet shkosh kundër kësaj force politike, unë nuk do ta bëja kurrë. Unë personalisht s'e ndjej. Le të themi që firmat për mbledhjen e kuvendit kombëtar janë mbledhur, paktën referuar e eksponentëve të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Publikisht zoti Berisha ka thënë që janë mbledhur 2 të tretat, një pak më herët kishte thënë 50% e firmave janë mbledhur, referuar gjithmonë këtyre deklarimeve, pa pasur ende konfirmim apo duke parë të dhënat. Dhe nëse do të ketë një shkarkim, pra largim të zotit Basha nga ana e kuvendit. Është thjesht fjalë shkarkim, shiko. Nga unë jo, si jurist. Dua të kuptoj vetëm logjikën tuaj, qëndrimin tuaj. Dhe nëse do të ketë një rikthim të zotit Berisha në kryet Partisë Demokratike, ju do vazhdoni të jeni deputeti Partisë Demokratike? Deri ditën që më mbaron mandati, dhe gjithë jetën time unë do të shërbej Partisë Demokratike. Pavarësisht se kush do të jetë kryetari pas mbledhjes së kuvendit gjithmonë ose do të mblidhet? Çfarë do lloj që ndodhi, unë do të jem i Partisë Demokratike. Në qoftë se unë do më shikosh në njëherë, duhet më regjistrosh mirë këtë fjalë. Jashtë me telekam, dhe e kemi të regjistruar. Edhe në qoftë se do të jap një nuk nocionin e dërheqje vetëm se më kërkon kryesia e Partisë Demokratike ose më tepër të gjithë ata 5000 që kanë votuar emrin tim, por ata 17200 në Lushnjët ditën që unë nuk bëj më për ta, i kërkoj falje në qoftë se do bëj gabime gjatë rrugës dhe iki dhe miropafsh. Por kontributi im me njerëzit e mi dhe forca ime do të jetë përdit në Partinë Demokratike, sepse kam shumë drejtues, ish drejtues, që kam mezi kam pritur që ta lënë Partinë Demokratike në opozit, vetëm e vetëm që të rikthehen ata. Jo, kjo është nuk është normal. Po mirë, ju e shihni këtë lloj përplasjeje që po bëhet mes dy emrave të rëndësishëm, zotit Basha nga njëra anë dhe zotit Berisha, si një vend numëro për Partinë Demokratike, në vend që to forca sikur se that ju që kryetarës të bashkojnë forcat për të mundur Edi Ramën, atë që e quajnë synimin e tij, kjo luftë po bëhet kaq e ashpër brenda llojit. Tani do të them prapë i vogël, në sensin prapë atje mbas. Unë nuk mendoj se çfarë po bëhet lart. Unë mendoj si po përjetohet poshtë. Dhe poshtë po përjetohet që dy palë kanë hera herës konfrontime, ta quajmë konfrontime si dy tifoz sporti, njëri për kryetarin Basha dhe tjetri për doktor Berishën. Pra, çfarë ndodh? Njëri për Interin, tjetri për Milanin. Kjo e dëmton sepse edhe pak për juve mbase, mund të heqim një nga skuadrat. Jo, pa për mua jo, shikoj, nuk e kam futur asnjëherë veten time, nuk jo fare, po nuk kam futur fare veten time te kjo pjesë, sepse realisht ka një vendim personal, ka një drejtim tjetër që po jep doktor Berisha. Pyetja ime, më thënë, unë dhe vetë ja bëj shpesh këtë pyetje. Kuo vadis?
ku po vëm? Ku po shkon? Sepse realisht ka shumë problematika që ata njerëzit e tjerë nuk mund të çfokusohen. Mm-hmm. Por realisht e infermieri do të tjetër, të spitalit do shërbimit, majtë djathtë. Ne si PD po humbim ditë ditës kohë për të marrë me këta që po vjedhin ditë ditës lum. A mendoni që zoti Berisha kishte shpresuar deri në ditën e fundit në mbështetjen e zotit Basha? Për parë se të merrej në 9 shtator vendimi për ta nxjerrë nga grupi parlamentar? Unë përderisa ka heshtur, le të themi, për gjitha këto akuza edhe deklarata të forta që po gjen tani. Unë nuk besoj se ka heshtur, unë besoj se ka qenë në dinit plot të këtyre me koshë, por nuk ka bërë asgjë publike. Po mi pa këta me koshë. Kishte kundërshtar të tjerë zoti Basha në 17 korrik. Tani në qoftë se do për ballë zgjedhjeve për kryetar, por zoti Berisha heshti. Pra, e gjithë kjo vjen si pasoj kallë një lloj kosto tek njerëzit. Nëse por njerëzit poshtë nuk e mendojnë në këtë ligjëra, se po të mendojmë të hyjmë në analizë shumë e gjatë si debat. Edhe shumë e gjatë si debat do doja orë tëra për ta. Muan pëlqen edhe optika që sillni për gjithë që demokratët në bazë, ata që e ndjejnë jo, ata po në sensin ata e përjetojnë dhe ndjen realisht, ndoshta druan dhe nga ku është kryetari ta pyet sikur është sa mirë, realisht hu sot janë funksionarë Partisë Demokratike. Jam titullar i Partisë Demokratike, jam përfaqësues i Partisë Demokratike dhe patjetër që do jem aty, do jem te selia e Partisë Demokratike në këto momente për ditë. Patjetër që po. Por nuk mund të mos më trishtoj çfarë po ndodh, nuk mund mos t'i bëj pyetjes vetes çfarë po ndodh, nuk mund të vë pikpyetje se çfarë do ndodhi. Shiko, fjala bashkim, nuk mund të kesh bashkim me akuza ndërsjellta, mendoj unë. Nëse ti bashkohesh duke u shar, unë mendoj se kjo nuk është. Unë mendoj se do të gjetë një gjuhë tjetër për të ardhur te bashkimi. Ja qartë. Pra, duhet parë se ne jemi një vend i vogël vërtet. Shikoj, unë vi atje ku kam jam diplomuar, vi nga një vend që nuk do t'i lejonte kur dot një vend i huaj për të marr ose për ta imponuar vendimet e saj. Shqipëria suverenitetin, thua, sovranitetin, patjetër. E ket sankcionuar kushtetut. Nuk ndodh në Itali që dikush tjetër të vinte dhe të punon. Por ne nuk kemi në këto kushte. Shqipëria ka një ekonomi të brisht, Shqipëria ndodhet është një nga vendet më të kemi parë SBA-n si busull për hir se të vërtetës. Pikërisht, në sajtin e saj duke qenë Partia Demokratike është lidhur ngushtë me këtë pjesë me profilizimin e SBA-s, kemi marrë gjithmonë kemi diktuar të dalim nga ajo tentakulë komuniste që gjithë thjetën komunizëm që na hangri dhe ideja është që po nuk hapen njerëz ato dosje ne nuk kemi gjën Terezi. Kështu që ne duhet më së pari ta largojmë njerëz si frym, ta largojmë njerëz me të gjithë ato çfarë ka pasaj kaluar e trishtur për gjithë këta njerëz, të dënohen ato krimet e komunizmit realisht, që ndryshe do të kemi kurrë demokraci. Pyetja e fundit shumë shkurtimisht. A mendoni dhe ju se zoti Basha kur flet për Llum Partinë Demokratike ndër vite? Atëherë, Llum Partinë Demokratike duhet mirë kuptuar të gjithë ata që i dhan kosto Partinë Demokratike, të gjithë ata që kanë problematika me Partinë Demokratike, të gjithë ata që janë akuzuar që kanë shërbyer ndaj Partisë Demokratike, por janë akuzuar vetë Luzim Basha ka pas vetëm për këtë fjalë. Asnjë militant të themi dashamirës, votues apo militant nuk përmendet, nuk thuhet dhe nuk gjykohet asnjë nga IPD se mund të shllum. Vota është e shenjtë edhe unë bashkë me atë tjetrin që vetëm votën ka asgjë tjetër në shtëpi, po të katërrosh katër murin. Ne jemi të barabartë te vota. Kështu që nuk e ka luksin asnjëri dhe nuk ka qenë kjo ide kryetarit Basha. Për këtë jemi sigurt. Llumi shpresohet për ata që përfitojnë nga këto situata që investojnë në këto situata që të ndryshojnë një katë vjet. Këto situata nga frikë se mos në lëmë përsëri në pozit, sepse pala tjetë po këndonë. E qartë. Zoti Korreshi, falenderoj shumë që ishit në front line edhe në daljen e tuaj të parë në emisione televizive. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesë. Dhe ju uroj suksese në detyrën tuaj. Faleminderit. Mirë të nderuar teleshikues, ju falenderoj dhe juve që qëndruat në front line me një tjetër betejë politike të martës. Ju kujtoj që ky emision mundsohet nga pia energjike prodhuar në Holand, Loaded with Energy. Bashkë do të shihemi të njëjtën me një tjetër betejë politike. Deri atëherë nga unë Marcela Karapanço, mirupafshim.